Ndërkohë sot kryeministri ka qenë sërish kritik. Nuk e di, pati apo s'pati reagim për kritikat e tij? Ka patur reagim në Twitter nga gazetarët e Kosovës dhe i falenderoj dhe gjithashtu dhe nga aktivistët serb, të cilët kanë kërkuar më shumë reagim dhe kanë quajtur të papranueshme sjelljen e kryeministit Rama. Po gazetarët shqiptar? Un kam patur rastin sepse isha e ftuar si paneliste tek paneli që lidhej pikërisht me gazetarinë cilësore dhe munda t'i përgjigjesha kryeministit në pamundësi për t'i përgjigjur në sallë, pasi kryeministi së bashku me komisionerin Han nuk pranuan pyetjet nga gazetarët, nuk ishte reagime. Ky ishte i vetmi mundësi që më dha mua për të reaguar dhe ajo që thash Blendi është kjo, që nëse me të vërtet ne jemi bërë të pabesueshëm për publikun, atëherë kjo vjen sepse ka presion politik të politikës sonë ndaj medjave, ka presion ekonomik mbi pronarët e medjave, dhe nëse ky presion nuk do jetë aty, as ai politik dhe as ai ekonomik, qeveria do të bëjë punën e saj, ne do bëjmë punën e tonë. Por gjithsesi, unë thash, preferoj të jem në kraun e medjave, sepse gjithsesi, mediat janë më të besueshme se sa politika. Ky është realiteti. Dhe nuk ndihmon as pak që... Në fund fundit, kryeministri ka punën e tij, let merret me punën e veta, media ka punën e saj. Një pyetje, Erisa, ju keni folur aty për, ju jeni referuar shërbimeve sekrete germane dhe italiane, mos gaboj.